Në Lezhartin nuk ka vëmendje në duhur, jo vetëm bashkia, por dhe Ministria Kulturës dhe institucionet vartëse të saj nuk kanë një qasje të duhur për artistët e sidomos ato të rretheve. Harresën e vuan edhe më shumë arti pamor. Përgjithsesi, Galerisa Arteve Ymer Metaliaj nuk i kursev kritikat, teksa prezentoi ekspozita fund vitit e piktorëve lezhian. Kjo ekspozitë e kthyme në traditë respektohet nga artistët lezhian. Galeria Arteve ja ka obligimi, ja ka borsh artistët lezhan me imledh, kjo është shpia jonë. Të pak të një herën vitë. Galeria Kombëtare nuk e ba një gjatë tilë. Ajo nuk i thret artistët në Shqipëri. E, kam një apel për pushtetin lokal këtu, për qeverisjen, të koordinojnë me qeverinë qendrore në mënyrë që të naftojnë pak të një herën vjetë, a herën 2-3 vjetë, a herën 5 vjetë, a herën vjetë. Na njojnë se jemi gjallë, se marrin rrogën nga taksa pagusit edhe ato. Unë e ndjej obligim shtetëror, por mas pari obligim shpirtëror se jam artist. Nuk përtoj që nga telefonatat deri në momentin kur vinë përfaqësuesit e shtetit për të na ndërru, për të na bërë dhe premtime edhe ato premtime mundësisht që të mbahen. E ndodhur në këtë kërkesë të papritur, nën kryetarja e bashkisë Lezhë Oljana Muriseni pranoi se artistët janë mbështetur pak, por i siguroi se gjërat do të ndryshojnë. Mbështetja nuk është vetëm me fjalë, mbështetja nuk duhet të jetë vetëm vazhdoni, sepse ky është pasioni juaj siç e thash dhe sigurisht do e vazhdoni, por ndoshta është ka momenti që të kemi një koordinim shumë të mirë edhe me qeverinë. Edhe për ta zgjeruar, edhe për të pas aktivitete më të mëdha, edhe për të pas fonde më gjithë përfshirë, se për ju, në fakt, nuk është për të mohu, për është të vërtet që ndoshta ka qenë i cunguar edhe nga ana bashkisë një fond i tillë. Në 2020-ën, unë zbashku me Ymerin, zbashku edhe me stafin, do e shikojmë dhe do e kemi në plane dhe në fokus sigurisht edhe artin pamor për të marrë një dimension tjetër. Në ekspozitën e fund vitit të piktorëve lezhianu prezentuan 39 vepra të 26 piktorëve, të cilët paraqiten një panoramë mjaft interesante të artit pamor të këtij qyteti, duke tërhequr mjaft vëmendje. Kjo ekspozitë do të qëndrojë e hapur deri në fillim të janarit të vitit të ardhshëm.